Shenjat e horoskopit që do të gjenë dashurin e vërtet gjatë muajt djetor. Edhepse muajt djetor është muajt festave për tre shenjat në vazhdim, a i do të shëndorohet në muajnë e dashurive të mëdha. Bëni gati pasi duke filluar nga nesër në vijim, gjdoj gjë do t'injaj një përralë e magjike. Gaforja Gaforet ndjen vetën prej kohës, për filimi djetorit do t'ju siel dashurin e madhe që keni ndërruar. Edhepse nga natyra të lindurit e kësaj shenje janë optimist, mund të dyshoni se nuk jeni gati për një lidhje të re. Mos hidhni hapa pas për dëgjoni zemrën tuaj. Peshorja Peshoreve u pëlqen të ndajnë energjinë e tyre me njerëzit e dashur, të investojnë në marrëdhënie, kështu që dashuria e re që ju pret do t'ju frymëzojë e do t'ju mbushë me emocione të lumtura. Nëse tashmë jeni në një lidhje, atëherë në të ardhme në afert, partnerët do të kaloj në një nivel serios. Boni gati për ndryshimet të bukura e mos lejoni që dyshimet ju kontrollojnë. Ujori Një takim që mund të ndodhë pa pritur, shumë shpet mund të kthejt në diçka të bukur për të lindurit në shenjën e ujorit. Mos kini frik të bëni gabime dhe besoni në dashuri. Kryoni mardhenje në lumtur dhe harmonike që meritoni.